Ua, prit, qa telefoni ishte? Ky është telefoni. Ky është telefoni jot? Adela, ma trego pak telefonin tënë? Jo, se kështë i mamet, do me thë. Adela vjen nga Amerika, është qokolata o telefon? Shikoni pak. Jo, telefoni. Shikoni ndryshimin. Po kjo qarë është tani, se kjo është si dy dhoma i nguzhin. Qa isë është telefon djetë, po kjo qa është. Po kjo qa është. Kjo është gazonjere. Kjo është dy dhoma i nguzhin. Ua, qarë. Po pëse këtë telefon? Si ke raportet mirë me teknologjinë më duket? Sepse është eficient dhe si maron bateria. Kjo është 33 vjeta, apo jo? Karikohet njerë në 6 ditë. Si kam vjetuar e sot? Ka njerës që vlenë akoma nga këto telefon. Ashtu, po këshu me WhatsApp e si me shvesh me njerës Viber e këto? Ja, vetëm emailin dark, 2 herë në ditë e hap në shtëpi emailin, edhe në zyrë dhe kaq. S'ke fare raportet mira me pjesën rrjeteve sociale? S'më shërben as për punë, kam zbuluar së fundmi. Madje, më pengoj. Kam frikë. Pra i pas ke hapur dikur? Përpjekje, se asnjëherë si kam hapur, por nuk të vlej. Jo. Kështu që emailin e hap 2 herë në ditë edhe jem rregull. Je pak i detox, e gjitha kjo është një detox nga lajmet e shumta, nga gjërat. Shoh miqtë e mi shumë vështirësi. Është shumë kohë, realisht është shumë kohë të merresh me rrjetet sociale. Ja, unë dhe Adela e dim se unë dim kohë. E dim, po ç'të bëjmë? Adel, çfarë do të gatuajmë sot? Zbulojmë recetën tënde. Adela si që ka telefonin është dhe. Dilja ty të shofi që njerëzit e perfekte. Ja, pasa kur të gatuaj, ja të regoj këshu. Do gatuaj... Po pëse më zale është tani, përshëm ta bëjmë një plan nga afër për Adelën? Pa tjetër që po. Tani ne kuptojmë nga televizori, se një kodinët. Kjo është Adela. Kjo është Adela, sa e bukur që je bërë sot. E meriton të Adela kështu një plan të detajuar. Dhe tre herë tani sa pyete, qarë do nga gatuash më Adela? Tani unë të gatuaj, nëse quhet gatim, të marrë ca avokado, do t'i mbush brënda, me ca gjëra të mira. Ne i ham në Amerikë si brunch. Tani unë gatuaj letë, më kupton se duat t'ju fusë edhe unë në këtë detoxin ton të balerinëve. Do me thënë ti do marrësh avokado, do i presësh dhe pret që dhe t'fitosh në fund marrëvesh. Ta dhe i mbush. Do t'i mbush, do t'i pjek, Hajde, do i pjek e pa mirë. Jemi, do më thënë prapë në garë.